që së bashku me kuvendin programor, do të kemi edhe listën e shpallur të kandidatëve për deputet, e cila do të jetë një listë që, siç e thash edhe më parë, përbrendson të gjitha ato luftë parimore, të gjitha ato parime për cilat ne kemi qëndruar dhe për cilat ne do të vazhdojmë të qëndrojmë, pavarësisht se sot shohim një front antidemokratik përballë çdo qytetari shqiptar, ashtu siç shohim edhe përballë Partisë Demokratike. Le të kujtoj këtu edhe dy elemente të tjerë që ndodhën këtë javë të shumë të rëndësishëm, siç ishte raporti i Freedom House, që ishte, thuash dramatik është pak. Ata cilësonin, duke i dhënë zë kësaj që po them, ata cilësonin se partit politike refuzojnë të largojnë të korruptuarit nga radhët e tyre. Dhe po kështu cilësuan që mediat dhe liria e mediave është në një presion të jashtëzakonshëm nga qeveria. Mjaftojnë këto dy dhëna për të kuptuar edhe një herë atë që unë thash, që kemi një kast prej 34 vitesh të vendosur, të kalcifikuar, që refuzon ti lejoj Shqipërisë krijimin e një elite të re politike në mendësi. Çfarë do të thotë një elite re politike? Minimalisht një barazi për para ligjit, që secili prej njerëzve që marrin përgjegjësi, që marrin besimin e qytetarëve, të jetë i barabartë para ligjit dhe të mos abuzojë me besimin e qytetarëve. Gjithashtu më duhet të rikujtoj dhe ju edhe qytetarëve letrën përshëndetësit përfaqësuesit ambasadës amerikane që ishte dje për strukturën e posaçme antikorrupsion, ku ai edhe një herë theksonte që mbështetjen e tyre dhe lëvdonte punën e kësaj strukture. Pra, po të shikojmë edhe një herë në plan të përgjithshëm atë çfarë po ndodh, unë shgjej me jashtëzakonisht shumë vende të drejtë propozimet e Partisë Demokratike për disa mendime dhe propozime ligjore në mbështetje të SPAK-ut. Është vetëm mënyrë, për të detyruar një kast politike që ka ngërthyer demokracinë, ka ngërthyer vendin prej 34 vitesh, që të kuptojnë më në fund që pandeshkueshmëria në këtë vend i ka ardhur fundi. Ju dëgjoj shpesh ju të gjithë Partisë Demokratike që flisin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ambasada, rruga e Elbasanit, lloj e lloj gjërash. Tani realisht mendoni që do vinin pushtet vetëm se keni mund të mbushtesin një ambasadë? Realisht e mendoni këtë gjë? Jo, unë se mendoj realisht këtë gjë. Unë mendoj realisht një gjë tjetër. Skenën politike në Shqipëri që është përbrendësuese nevojave të qytetarëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë aktet e tyre për të ruajtur, po themi, stabilitetin në rajon, edhe për të marrë masat e tyre në raport me ndërtimin e demokracisë në të gjithë Ballkanin. Nëse ne sot jemi këtu dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë marrë këto vendime, këto dy vektor puqen, kjo do të thotë që ne padyshim që jemi në aleancë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk e ka thënë askush që ne do të na sillim pushtet Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne them këtë që një parti, Partia Demokratike sot përbrendson ato vlera të parimeve demokratike, të cilat duhet ta bëjnë atë të jetë në një rezonancë me qytetarët. Dhe padyshim që në këtë rrugtim Partisë Demokratike, po padyshim ne shprehemi vazhdimisht në krah të Shteteve Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian dhe të Britanisë së Madhe. Nuk ka asgjë të keqe, po përkundrazi, është një aleancë shumë e rëndësishme, Nuk votojnë ata, votojnë shqiptarët. E cila, po shqiptarët votojnë dhe shqiptarët sot e kanë kuptuar që